Qendrema demi përshëndetje Florian, përshëndetje vëllai se erdhe. Eagle Serveti është, më thon i klonit Eagle Matsatit. U bro parlako. Po bro, ej, u kuçit krejt. Valla. Po pse ore, pse? Pse? Çash kë? Do unë e jesh bro, as ti trollak si ti po. A ja ti sa shumë marrani. Opa. Pa, na ka pa më mua hiç bro, hiç. Po e nar ata. Ja ç'të po juish, do. Não, não, com copo. É com copo, é com copo, é com o bro, kjo po më duket është ekipa e dytë që i nor penaltit, se këta e kanë armë të trupit. Trupit. Qërë bre, vesh për diplome, i full zgot një gjakesh. Nuk është normal. Më ndibit du. Po të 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 bro. Jo, pi ozë. Me më kumë s'kish me luftu me që të njerë. Milion për më vonë. Headshot e kom kap. I sakatova bro. He, a shkoj me morëm qatë rëpësat e një ka gjujto. Ku është të fërë? Shumë me orëm. Shumë për basa tje. Që motar, që motar mbra pa. Të ato shpia, që i fëtëtoraj, krejt, i shkrejti. Te dropi të shku. A shkoj me nëzëm që të do të dropi. Hajde, hajde. Hajde. Reje, reje. Pan, pan, pan. Atë do tjetërën, atë do tjetërën, prejtë. Pisi, keq pisi. Nooo. Erdën, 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 shok të vetë. Ku janë? Tu. Po, po, valla. Qështë një nalë? Qështë e kanë hi? Prejtë, prejtë. Am rrecha të armane. Pa po shë armane. Jo, jo, në regullë e më. Hate. Me në e minusë, bro. Nja poshtë, ha? Në ka është? Këm gjua dhe ljo po për sidi? Më foto shku. Më gjuni ma. Okej. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Ljom po t'vi posh me kip. A më mjap killat atë në më lëftë, apë më pa stream snipe. A ratë atë atë. E s'pare për nga killat të artit. E se për konkurrojnë të lutë, bro. A të një këtër e këzima? Jo, në këmë. A lo që të vjetërën? Unë e bro, unë e bro du, këtër e këtër.
Okej, jag lock healat på tot. Hajde bro, hajde. Po të pritë me qito. Nëse e ki seriosisht artit, blok. Qo, hej, lëm, qenat e drupi mu s'kallon pa cirë dyshe dhe NB dyshe e me. Po, valla dhe mund bim. Se dyja t'i kam ma shumë se gjysa, po që. Po, ja, helmet, ja, dyshe i sa është. Me jistë bro. Se dhe ki ka po pak, i... Kdo ješ pošt náš? To je vgua papák, vlačko, se kým kšir po kapák. Kdo je brat a tata, děl mošat? Tata, ratatatata, tata. Tam povím. A po nám šedi kdo je, bobru, hajdi. Kdo je? Čas, čas, čas. Kdo? Mesi von, jo. To kdy dieta je štase? Për e të këshuja po këtësin. Qëta e shtë? Ku janë? Eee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 
Palim ka, mo pështim s'ka, bro. S'ma s'ka benzin, bro. E di se s'ka benzin, bro, vish ta frona pak. Oh, lag, sigur t'aj kër. Po po te drupi, që du kod të drupi, t'i kër. Hej, ma herë që kështu kalzu, lëm. Zona e para punit 40 metrë. Kështu, kështu, kështu. Shukua, shukua. Se pash. Ka kolë kërë, ki, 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 ki. GG. Aaaa, shtrita ka doshat. Shumë përri. Arkadash. Kua të robi pra? Dhe në të vjërum. Valla, nuk e divesh. Bej të libit të duhet, jëmë kapë të të kusht. Të stop. Ure tre. Dhe ishte i kontrollojmë shpia të herë. Valoj bro, me qëto smoka që i kemi, kejtë të rangjelin e bëjmë partë. Që të ko kerë, dhe më honë se dhja ko enemi dhe shkerë pas të dhe shkerë. Qeni mija, qeni mija, qeni mija, qeni mija, qeni mija, ka pëllumë, ka pëllumë. Bërna finish. Oooo, maj, qati! Shumë falem dirë, zotit i shtof të o vlashko! Kito peno? Hit! Kito peno? Hit një post! Shkoj tjeki? E, që kjo hit është! Okej. Ta është në dole një shto? Hajde në zonë, se jem shumë mirë në zonë, sëmë, hajde. Qato, bashkë. Që të shpia? Mi kullëm. Kataleja. Ata freskojmë shpirti me ganipije që të djema ku kemi arma. Në mësullin një bërna ashtu. Mekër. Në zonë jemi, perfekt jemi. Të kjerë. Një shpi njone është. Se përmë kanë ka. O, që kjo kënejmë ka ka. Ka verëjmë sa shbru. Ka paja nej. Qatia në uva njo, pës... Një da mja fenish. Në zonë, jemi ej! Na pozitin që kemë se ka asjoni. Që pozitin ma të mjë keki bro, bro, qenë në shkallë. O, që kjo kjo kjo. Që që bro, po bas guri, bas guri, dire. Shumë, kape, kape. Smok, skap, mire bro, what the fuck. Si jem duk 3 herë. Mirë, jam u nuk atë. Pate këtheo. Shkap qëto, ferë se kom qëtë smok, kape, kom mush. Që kjetëri, kito penë, dorë, ka jo. Ku? Granata që. Qëraj? Kusë dhe djo është një ko? Shkune ta? Qoj, shkaj, shkaj pe zune bro, mirë është, ajt tjetëri. Me qëta ka shpia tjetëri? Qëta shpia i kilëm. E di? Qoj, përmërë një kolja, ma la. Ma zhuj, ka ma zhuj smokat. Ku, edhe një ekip ka pak shtu dhe... E, që të rënë e një mirë? Rruj, bërë se dhe djo dika tjetëri e kini bro. Se tëtë vetë i di krejtë. E kam ka. E kam ka, bro. Që një parfoni që shtë mund në përka? Verë, dy ekipe i kini, sërë vetë. Bravo, në. Dilje dhe jarë. Ganot! Kje brusë për nukët këtë? Shkam smoke. Qujte për para smoke. Shko
Halvojm bro, halvojm posh. 3 smoke e kam gjithë. Tjetër zonë bro. Qërë këtë tjetër që s'këm thonë është jo veç. Më shëllë, më shëllë. Aaaaaa!